Kënë youtubera, kënë gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë jo me që jëmë qëtu me Lonin edhe me Kici is back edhe na jena në parti këta tjerë, si në parti jo, është edhe një fardonarti edhe kush ke? Apo? Tjetër? E një shuajb. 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 E tash, su duft me lëshu, su duft me lëshu këto GTA se une as nuk kom armë, as kur heqë s'kom. O, o rasa. O kici, kjo kici veç për shamata. Problem do? Ku? Do mu re kic. Ju veç këtë do një mu re, a? Po me kicin këtë ngarë. Kusho kjo, a dole ti i pare ti, ti kicin, a? Po. Pse bre vlo? Po me mecin gjuna, prapa, kic. Se s'kena, s'kena kjerët e forta s'kena, ne me mecin. Po ti e i ndalë ato sende? Cilet, po po, ato kostumi nala. E mirë. Ku jam të shku mërë. U! U rata. Ku u bol mirë pështova, pasha zotin. Tash ngulla, tash ngulla dika une far rethi qëtu që ka na vjena, që ka kjo kështu. Po po met, ngullu t'i njerë, taj... Ku ku? Me dalu një pari, i dyti. Ku ku që ka kjo kështu? U! Pfu! Se kam prit këtë. Ku? Se se ki prit? Këtë. Worldwide rin, këtu. Se zdi me sa Worldwide. Që përdej që më të arrojt se ma favori, që ka më punë me? E, kjo donat, je, që ka më të bo më kjo? Ku ty be div, shaka jam të shku, e. Po e drejt të ke. E, i këtë valen vetë. Po, që tona rruga mre? Ku, ku të koka rruga, e. Qfar mapi? Ka herë nuk kom vyqë si mapi, a? Ku jeni mre, unë bete këtë prapa. Unë jëmë shku, unë jëmë shku dika fërt lërgë. A o kjo point to point, a po? Nuk ka me lapa. Jo, me lapa, me lapa. Oh, kids, hello kids, what are you doing here? Qa të bomër kids i këtu? A dhe hiq, tu unë njëre. Kuku! Kom ga buhe? Kom ga buhe? Oh, kids! Oh, ma më s'kësit! E mora, jes? Kura, shposhti! On, që dyja jetë të ramë, gjumëtë dhe mundë. Pik mëre, kitë se ti i parin, dhe asë njëmë sëllin mujë të parin. Mamëre! Mamëre, qëfar gabimi e! A jeni që tu vlo, unë zdi ka jeni, i pes të jëmë. A, këtu je, mitë, ja unë jam këtu. Ti i kjo, ku shu kjo prapa? Ku shu kanë mërë kjo? A, ti je, po mitë jo kjo. Unë jam, po... Asë mu s'myna ti jo mitë. Asë mu nuk veç delë ketë. E që shë kalu në ta vlo? Eee! Që mërë s'myjnë? Ana shkonë. Ku, ku që akom ga buqë tu e... Kit, a ka dalë me ti më smerë, nuk duhet marrë shumë fuqi. E kalova unë tash. Fartë kalu me mërë nëse kam kalu. Mo unë zdi pëse, unë tash 4. Që ke bane me ti? Veq aty, këtha u pak rikvertë. Që është vla unë tash 4 t'in vend, po kjo nuk është e drejt vla. Po unë i pesti të mua mësu kjo shenja këtu i fundi që delë, o mësu të... Aj... Ku ta shune? Mos kësit... Gema... Hade shuaj pëgroj! Graj shuaj pëgroj... Mesi ta kërita dytin... I dyti... Yes! Hina! Hina! U, ku du t'me ita... Kështë që shna prejt për para... Ku shko fat për juve qëtu? Fatë! O, këshyre mërë, kete shtypën atë vetë unë jo. Ajde. Qyre. U, këtë, u, këto drasat për para. O, më shtyti dikush! Ajo normal mërë vla këta. O, bolink, hinat e topat e bolinkët. U, i, qka bëhet, më këshu veqëm të u rrasë. Qa më kanë te, këllo njerëzit? Këj Imrani, këj këj. Imran. Dikush, dikush, këj. Dikush ka shku krejt jashtë e. Malet e Dibrës kam iqë. Ku që shku në fluturu qëtu e. Unë fluturova të malet e Dibrës. Ma mërë më su këthe mërë. Qëvar keri, qërë qërë. Më shkoni mërë që ne pa mërë. U mytë, mytë i që burë. Ku jetë shku mytë? Mu isha me kalu që djallë burë se mytë i burë të më shty. Kush? Që kjo një unë i para meje, që kjo Imrana, zdi që shukojemnin.
A, Imrani, po, Imrani, a i shumë të ushty, a Imrani, Imrani. E, Imran, a, Arab, e Imrani, më vetë. Që Arab? Pa tja. Ajde mërë. Valla Imran, ku me të zonë që tash? Kitë, tash veç shtype dhe shkona jo, që... Qa u bohë mërë vlo kështu? Oh, sa qartë, a? Ho, ho. Ty bendim shë a qa ka bohë këtu. Ha, ungullaj. Ma, oh, ma, tunelë. Ma, mëre, ungullaj. Kërë përshku mëre? Edhe shtypa ka të adin, me bo pak ndeshje, me naprit. O, i treti. Ajde i pari. Ajde i pari. Shko jam të bo mërë une, ku jam të shku, i. I katër t'jom, u këput të mucil kjo kjerë. Ku jam të shku mërë unë? Ku shkove? I treti. Kjo ka një gaming. Po më pëthin këtë a, ka një gaming këtu jemi të lojtë. Hej! A, pëso kjo ka një gaming në ata a? Shko, oh, meci! Uhuh. I një meci e, Mucina. Mo, mo, mërë që bërë e kalova, e kalova mërë. Ku jam mërë unë e këshu? A, kam i, e kam marrë checkpointin. E ku e mërë checkpointin, vla? S'pe di. Ma, aha. Kallova. A, qyre mërë ku jam e. Ta shë di. Pa kore. A, lapi 2 tash, a? S'pe di sa lapi, ka i këtë 2 e 3. Po, po, lapi 2. Kus është i 2 ti? One. Pse më përbur ti 2 ti? Kici. E kush është i pari? Unë. Shuaj bja mbyteni. Mbyteni më seleni. Jena si. Mbash tash i kam e kam dalë ata. Më mbyt. Ku, çfarë fluturime? O, koçit. Koçit. Fryje pak kështu. Meci, meci Roma rrugën se A une e me shteper për dohën, unë ty me ta shtetu rrugën, a? I shala ngule dikush aty se... Oooo, oh, rrasa! Farë të rrasa, sa ti në vend këti, që rrasa? Gjasht! Iha! Gjasht! Fundit! Shuaj për dyrën... E, që kuj ka qitë sa mërë vla! A i ka mërë vla një me mërë, sa kërë? Që është vla që ka që shpejt me kalu? Qysh me ku? Ku është i dyti vend? Po, bjerë njerë, bjerë, bjerë njerë normal. Ka... Qa u banër, e? Jo, valla, la aty jam ku isha. I fundit. Jo, valla, i dyti jam. Edhe sa nuk di... Këto garat janë anti-loni. Ma, mëre, mos muru të lo, mëre! Si qka të mëre? Po, pje pe njërë njërë me sëmë. Bushu, kuku qëfar fati këm posë tash palidhje. E, që shë keni bomër këtë? Pe këtu në tunel? Mamës kësit, mamës kësit, mamës kësit. Shka. Kërcit, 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 kërcit. Yes, i dyti e. Ku. Ka që a kam bënd që kjo dyti vend myti. A është gara e fundit e, XXL level. Hadi shala. Kjo ambelsira për në fund. Ado ambelsira. Toni na me teni zesha. Pse mu mëram ti në vend zërë që hinja i fundit. Hajde. O, a shumë dhe gotë. Shkojmë djema. Me njerë do të mu këthysh tu, a? Po, po. Shëqyrë se s'pas kanë këta djema C4. Ku ku qëri rrugë ne ti? Po po, këtë këtë mendonja, me ti. Këtë o, u shmëramër. Vesh një shala, në gjithu të një zemsh, në gjithu ram, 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 tu ngut, ram, mos ngut një djema. E, ku shë kaloj? Kitë ti, a? Kisim duket. Iku të naltë. A iku, a? Sa kem të naltë me shku? Ma mërë? Shumë. E disa këshu parkura ka. Po pekalon këta checkpointi njeri burë. Qysh? Pasha zotin pekalon checkpointi njeri. Që e shashtë të mora. E po në? Po mo e kom kryu në veç.
E mora check-in, checkpoint-in e mora. Bravo, bravo. Se që ty plot shtike me ka përcy checkpoint-a. Kuku. Kush është i pari? Kyra po me. Un. Ti kica? Ja, ja, un, ja. Kush, vla? Jo, më farë un i pesti jam. O, mo, mo, mara qa buna. Respawn shtë. E, kalut ju këtë kejta. Hajde, hajde, kadar, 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 kadar. Ku duhet mërë va? Momo, s'kësit, momo! Checkpointin, checkpointin e kalova. Kadar duhet. A duhet kadar migra, ha? O, s'dija, s'vet ku duhet. Pala, s'ke një kalu ju e këta? Po, vla, unë s'di ka jam. A jena mirë të shku? E, ku jeni ju djema? A jena të shku mirë mëre? S'ke di, vallaj, navigacioni më këshu më kalzon, pa. Ti qka? Ku është e? Po, in, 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 bravo. Kjeca, peshe mërë vlati di ka? Shën qi. Ha? Qka, checkpointin a qka? Pritë se edhe unë jem të ardhë, hajde. Jo, po s'po shijet ajo. Hajde, krite. Na, kaj. I dyti, i dyti. Qka të bo më raj njeri? Ama i dyti unë e. I bori 4 tjo po më ka... Që kjo donar t'i bur mu ka kap në bas bur mlodhi. Ama i kjetë edhe me mua, ju se di qka njeri. O, mos shty, o, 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 ljup. Po që shme i pëta shumë të nalt. Pa, anë si kjak. E, qërë ku të ku ka kohë në rruga. Ku të ku ka kohë në rruga, e. E, që duhet me i përnë këtë tash? A duhet me bërë këtë vërë lajderin? Po, më duhet. Se në vërë rajdë? Po s'pe di që duhet me i këtë nalt. Po s'po kalzojnë këta, ka kalu di kusha? A, ta, aha, e di, e di. A e kalzojnë këtë. Sa po mërë vërë me t'je bone? Ku jo? Mo më të fund kam bo gabim, tu me, tu, pse e këtyra që jam i pari, e tash, këtë gabim e kam e bo. Si i mësum ti me dojnë po. Emocione, emocione. Ta, tash është mirë me... Me? Me marrë unë e checkpointin qëtu. Qështu. E me buri spawn. Po dhe. E jam e ju prit këtu? Që i pari jam unë. Kor sërpres, kor. Aj. Kor. Po qka dush. Kor sërpres. Unë jam i pesti. Me gabime. Shqyka jam i pari. Shqyka jam i pari. O, rash. Po qfar i pari më unë i fundit ka me dana pet. Tash unë jam të ardhë. Shumë gabime. E ajte po pjë pres. E ajte pjë pres, ama kitë këtu. Mo mëre, ku ku. Ku jeni? Qfar mo pizza shume. Ku jeni mërë? E me që i kaluta? Jo, më qëfarte. Ku jeni? Jumë të ardhë, të nëllë të jumë të ardhë. Që këtë dënardi, sa po... Ku, ku? Kitë sti ku je? Ba, që i ardhë? Pak më interesant të bëjmë se këshu. Tu është lakirë. E kushë, kushë jeni ju aty? Unë edhe kici. E pse unë i 4 t'i vla? Prit. Po prit e jatë. Ajde, erdhe dhe meci. Kape, jo? Kape. Erdha, erdha. Erdhe meci. Ajde, rruj. Uuu, në mi. Prit, prit, se e mora që pojti. Asho. Pa, ka kalu dikush këtu, a? Ku pa shkojmë tash? E, ajde. Ajnc. Cvajnc, drajnc, nisu meci. Prit, prit, prit. Hajt që unë i treti, pritni. Hajde ne. Fryje, fryje dikush, hajt, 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 fryje gjeresht. Me nis, ade, uuuum. Yeah. Oh. Nisnu, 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 veç ashtu. Mosu në një, pse unë i 4 ti tash, a ka në kaloj dikush, a? Po mre unë. Se mora checkpointi. Më zvoj gare. O, oh, rruju. Haha. O! Oh! Se mora checkpointin e, i vetë mi meti e mora e mora unë. Qyë edhe njona prejti. O, oh, o, oh, qa për na prejtë që ta shë e. Edhe njona prejtë. A ditë qa për na prejtë e. Ferri, ferri. Unë un thashtë që kjo është ma e ronda. O, e pimit. Ku, ku qa për na prejtë e.
Kjo ka ta stryje frimyet. Hajde, hajde, rujni, rujni. Bac, nuk jom ka di që o ka bot mo në fund. Hajde, yes. Hajde. Yes. E kalome. Yes. E kalome. Kuku. Oh, oh, hajde, hajde. Shko, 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 shko. Yes. Udo, dhe që ka dole mi jemi. Yes. Ka dole mitë, mitë. Dhe që jepi ka dole, shtu, jepi ka dole. Hajde. Embri i va. Erdem, erdem. Era. Hajde. Kush, kush fundi, fundi. Fundi o, është tek apo? Te pika. Ku pika apo? Te pika duhet. Ah. Hajde. Yes. Mo, sulash. Mo. Ku direkt në toj. Shite un. I dyti o pete. I dyti o ma. Ku. Uni trati. Ku, çao bomor vllason te krejt me çto. Hajde, hajde. Me çto dysha. Hajde. Cool. Ajde, e dhe unë direkt, krit, e kalova, e kalova pikën e. Direkt e, para me ndo, a di që farë fore direkt prej neltit, a? Cool. Nëjse shok ma mërmendja, si u ka përqy që kjo video, e kini po edhe vetë së zorësht, mos rëmë bërë share, like, komente dhe shijim video në ashme.